persona di Abrighe Tue, infatti io persona di Bambir Mangesse, ora është dhejt. Njëm shukria, ora është të të për. Jena njës me shku, ku jena njës me shku? Kodra e dilit, ose në e kodra e popova shapka. A.k.a. Kodra e honës. Honës, e dilit. E dilit e honës. MC Nima. Po, ju si që në të e po një meti është në disponim, sot? Ama arsia e disponimit në me të të se Fitoria, kung fu, në ka fitu me të keni në vështi Pi qefi që në ka fitu jaboni Kam ju quen në kodrën e djelit jaboni Mu knaq pak jaboni atë se Ju kum fitu jaboni, ja u kum bo natën zi, ditën zi ma atë kombje E kështu jaboni t'ju qes pak t'ju shofin dritë sit jaboni Oke, nuk e di se ne t'ju shumë është peshja alë qënë E nuk e di më lasë, ja shlena, kitë loja të shlena Ne të vazhdojt Vesh vazhdojt qështu, edhe plus plus Ka thonën, shkojnë atë e kodra e djelit Shka bojna, shka hojna, shka pina, shka bojna argjime ketë pi babës Gjë, baba me Baba Ej, ka pare, a? Shumë pare lio kje Ama im shef Ama edhe shka ta, edhe shka Jo boni Paguj një, jo boni ma steja u këthej, a boni Po, që është të nëjë, po Se bon ka s'punoj kësë Po, bon ka s'punoj kësë Qajra, po Da për autobar Një mejtë atë e vozit kërin 3 Nor Nuk e di A dhe sot ka koncentruar? Përsa, nuk e di përsa mujna me mri dhe i nalë Mish besë që sot kira me mri e Po, sot, po Ta, përmresim, po Qajra, sa i koncentru më njeri Pe ljotëm Unë e kam përgjegjen Veç kërja dhe dolë za të vozitën Pa dolë në vazë, a umë va mërdhina e veç bukën të vitrina Limën e ka që dhejnë Erdi Olka, tuk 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 ma mërë bukën me si gjukë Olja, si gjukë Si gjukë Alo, si kja rrugë të vjërshat? Ja, ve Ha? I kitë vjërshat Për nërëshë këtu e kam edhe vlamin tem është një pacar jes zakonisht i math Dhe s'kallzohet, po Vetëm se nuk kallzohet, re underground i msheft Një vetë Një vetë, unë e di pëllot vjërshë, unë e di O, sa vjërshë Hajtë në kalëzë një vjërshë Në kalëzë një vjërshë, po Për shka do, për fitin e di, a do? Hajtë për fitin e di Ja na erdi bitiri Shëtë që vreti në stodi Lohi lotra ungar kuvan tërë I e t'kla kërëvan Po Një peshe, një peshe Një peshe me yllë e kije Veç me va Se është shofer, sigur shumë aeri Fugi poti për avo këtë në rafë, majmur Qëto për mas janë të bove një farë pazarlëk Ka sënë se në të morë është 300, 400, ta shes jo 500 me Unë i ku mëru dorë zë të morë Qe, ajde Laj, ojtë, kësi ko me veti Unë i thamë, bimit i mojë, jaba një 100 I thamë ani që kam të donë, jaba një 150 Që i ka rasë për tonës këton Pesajt, këmë jo Pesajt, o budon Por 50 bëra gjenal të fkof të 300 nërë mja lik tje Ogo ishti dushje Nogl ta pesi makë 500 Ja më së të fre pas që 300 të malo 300 të malo Kiki Kaj, lesi të me Mërin o më dhe në të tovë dhe me thonë këtu të patarina Limet A kime e paguit, a ta paguion e A si tjerë dimeti më më A në këtanë më asnej A me se pa e papu Në nga fitorën t'i shkë dhe o
Ma aspetta. C'era una camopore, volte. Calzone a pore, eh. Full of a pore. You can catch me. Big, non avete più soldi. Ecco, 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 Ale, faleminderit. Ale, dhe kim lu ketë, Allah. Pak ma ata, në e qeshtë. Dhe kanë shumë i heshëm kanë. Shifë. Ale, falem shumë. Ale, shifë. A kina marë dhe Valdrini. Kina bon dizajnat neve, kom përmejnë se ardhë në po video. Kjo është taj magjistori i fotove. Pomi është shumë e fort qëtu, në nëllë me inqizu mora. Ta shkini me po. Që ndi ku kem? Mas ketë kësaj pomi. Vjen bulli. Vjen bulli. Valdrin, ku e ki shpijën ti? Se që ti? Qej, qajo është shpia Valdrini dikon që ti mëjni me po. E kon vra dorën po është dhe tu iqë të me nëqizu. Gjuna, bërë një subscribe. Shumë po mja forë dhe që. Shetë me nuk për këtë po mja? Mërkulli është su gjuki, ti e mërkulli ula. Ma mërkulli se kjo i e ti. Ti e mërkulli. Si e fa po mja vetë, definitivisht, vala po. Nikla, prej lakë kanë zri poshtë. Kjo është biologu. Kshirë me këtë pomje? Këtë pomje? Biolog. Edhe këtë pomje? E ka pa pomjen panjentime. Vetë se djeli më pengon. Nësiza. Wow. John Travolta. Qële, qële, tash është fashalli ki? A? Qërë, qërë, tash e fashalli? Fashalli? Parma! Por ato që se di, një mejt jo fan si flaktit Parmas. Qërë, qërë. Hajde, ikim! Hajde, ikim! Okej. Mërëna ma dhe këtu nalt. Një mejti alo së në të hartë në vetë, se më duke të ka fobi për në alëcis. Nëse ki fobi për në alëcis, së në rrimë e neve. Jo, jo! Këshere vë sa veni mirë. Këshere ki me saju ka shlu shtu poshtë. Bulli ato hongër kësi sena. Në shkenti në reti, unë në mora e grande. Më zi gjithu i këve? Jo e përve, ej, më së më në gozloj. Mërë akët, më qërë! Hiq më qërë! Bulli! Shumë bë pas këtë qërë, vësh me hongër. Ola, une, të vëzit që gjithë hajshë. Po. Një mejt i ka vëzit. Një mejt i ka vëzit, finë shumë bëndë të topë. Po. Nëse ne e bonin vëzit se tu të me i të nakë, kam fobi për në alëcis. Po. Nëse ki fobi për në alëcis, rrimë në eve se t'kina shokë. O, mojnë, po. Ti të në shokë. Ajde. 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 Ashku! Ozo! Kështë një qatë a bëjë, si kënë... Ku, ku shakë, ku... Haj, malë, kujte! Kujtë qëko! Uuu, lëne, lëne! Ma shpejt, në kom jam të ecë sa këto me saj. Vec shumë veni i fërë. E, është në ngrejt në musë bani putarë. Po po që më njerë të ngrejt i ti. E, që është në kushkana që ke jalë tanë këna. Pak më nxatë, pak më nxatë. Qajnë majtë, pak pak e më nxatë. Jepi gaz, jepi, kada, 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 kada
Qashtu, e, qaj e bu, e mërë qëndë. O, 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 ja që i nejke. Te ishte, këna rëshit me sajdo, më thonë. Këna të shkutash me një vend, ku paka shumë këna mi u kalëzu se qysh bot skim profesional. Dhe me thonë bësh, skim qysh duhet me bohe. Halis. Po, edhe këtu, mujni me marë mësim këtë video, mujni me përdore edhe si kurs për më mësu, dhe me thonë, me rëshit, se këna mi u shpjegu pik për pike, qysh duhet me bohe, shka duhet me bohe, kur të rëdzosh, qysh me ra, dhe me thonë, pa mës me pësu nëj lëndim nëj, se? U knasim, e që sajmë vete vëzit ki. Okej, kur të mërinat e veni, a njës në atë kursit, do me thonë. Këna e njës, do me thonë, me ipë me përkodër. Njoni rabë bëllajës. Qava, adone, shkova. E loth? Hiq. Hiq. Po, me telefonit tana, po? Po. Ti sportisti jam. Far sportisti? Gazuza lunë. Qërë ki futbaleri? Futbaler që 15 të mbrit. Los, ju në dushme asit. Sportist, aktiv. Ajde, ajde. Bravo, Nimet. Nimet, Nimet, stop. Jeton pëlqit, Nimet. Nimet, Nimet, Nimet. Qa, jo, edhe pak, ajde, ajde. Bra. Herë dhëmë edhe këtu nalë. Kjo dhe. Si që ju thesh edhe parëzit, kjo shpjegoj dhe me thonë kusin që është bërë me s'ju profesionalisht. Këtë që ka duni me pas, është vetëm një najlon. Me pas, edhe ju jini profesionista. Do me thonë, që është e bojna, e marëm një najlon, e hapim nailonin. Aplaus Allah, jam të e kalzu. Bravo! Qysh bot në mënyrë profesionale. E se me dobi, vetë që. Do me thonë. E kena nailonin. Pasi që e bojmë këtë pjesë nailonin, e shtrim borë nailonin. Do me thonë. Nailonin e kom, ullësht e nailonin. Do me kamerë. Pasi që t'ullë është të najloni, i kse shtitë mëj me qkel. Shlo është dhe poshtë. Shti ju pa këta marë rëzit. Shti ju. Qa ajo. Kjo është kurs profesional, do me thonë. Iq parë gju pare, mu i mu bo. Me s'ki ju qishtë kini që vetë. Tu e kam vlamin temë. Opa! Tha shkush ka me i pëtë nalë. E kështu amater s'ke. Kjo është amater. Kam gjenë atë shumë e kam të nalë. Po, kjo është... Veç që më zu. Po. Veç në olës. Ooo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 
amatër. Bulio profesional këtu. Ajo, ozër. Hajde, ora. Ha? Ozër, një të gohë. Hajde, shko. Oja. Oja. Uj. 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 Oj, shumë kërë që... Oj, zetë nëne! Oj, zetë nëne! Oj! Ku me, taj? Ku jam vëro keqa? Dhe BMW-ja u fundos, si kur Titanic-i në uj. Pse u fundose? Por ke Sanchez? Pse u fundose? Po shoj qetë. Qa? Mosu t'je se lërë ka? Quate, majmon! Iku! Aja hozër. Sto ipa. Ona me ta vetë.
me Valdrinë. Mo, që në me ka bëhe një borë, më më shumë krije. Mo, sret. Ja, bërë. Ja, bërë qëfart. Tjale shikos të ndëruar. Ja pra, këtu jemi me Suzuki, i cili tani është në ofanziv. Dhe po shkon dhe po shkon alo ma shumë po shkon edhe më në fund në nal se s'ka ku të shkon më. Ta shena të evo një garë. Kam shlu të tret me najlona. Kush shkon ma larg do me thome. Kështu të posh, kush mrin ma larg që ajo shfitusi. Kush shmet ma mas. Ja shtim krije në borë. Ja dhe gjym në borë. Fugët, fugët, nuk e shtim fugët po. Fugët në borë, ja. Psa Allah dhe unë du mja shti krije në borë. Kusun për ja shti? Po ju shti jo Allah. Nëse meti unë i fondën e vetë gjumë, ju se ma shtini krije në borë. A po, a? Okej, okay, ajde nismi. Ajde, njo. Ja, la, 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 A më si ka kom? Ajde, akoma kom. Ajde, kape ka durtu në ka kom të kopi. E, në me gjuj i borë kaftira. Se me se në gjuj? Se e dhe me? Bale, bale që të gjuna. Bale që të gjuna. Bale që të gjuna. Le? Dikane! Shki gjujka! Sa më në vaj mërë, më në vaj mërë! Gjuj! Ajde!
Lele, më grina. Bal, bal, bal. Bal, mos më uraj. Bal, bal. Të vëzoj a pekme, zë pa më da. Êshtë kohë. Vëzoj, vëzoj, vëzoj. Sa shver? Se? Po që ashtu, a e bënëm kush me tifunit nasinë. I me të shkopë shumë. Lene, lene, sa shve. Pa me e gjujtë a më borë, ne? Pa e gjujtë a më, sa shki, vetu desh më gjujtë. Pa, që kam i borë? Sot më kanën... Sa pe? Sa shë shlu me shku të poshtë. Me shku në e venë. Me pi në e të shajtë, për ftof të maske. Në ngrirë më kejtë. Bulli e ka futi pari. Me shku poshtë të në apritë se u shlu me saj. Ku me dhe shmeni me i dhe si gjuna të resht në përvorë. Gjuna, gjuna, ama një fitus, bulli luzer. Bulli luzer u konë shtlo. Që tre loja me rën, luzer bulli. Ali, asë një loj se në ka fitu. Që që vazhdon ditë të zeza për bulli. Edhe ditë të bardha për një metin. Ditë të bardha si kur bora. Po, ashtu pra, o, poeti nga... Le, nga kësi baba. Arë fjallë, rëmë thanë. Shumë fjallë, me ven. Fjallë. Shumë simpatike, e ekstravagante dhe gigante. Bullin e kina këtu, atë nga prit neve. Ja, masat e kina, sa të më bëhëm të alishtë. Shkoj. Opa! Gjeni dalimin mes këtina dhe këtina. Ko është dalimi? Una. Vetëm se kje ka hunën ma të gotë. Unë e rajma shumë. A, parashtu e pitja gjene dalimi mes këtia dhe këtina? Që s'ka dalimi. Ko dalimi? Që njët janë. Vetëm këto pullat si kiti. A, pa s'kite. Unë e patent janë. Qa gjene dalimi në tijë? Veç pa. Gjene dalimi. Gjene dalimi, kështë që? Veç pa. Ki ko vesh? A i s'ko vesh, ama ki ko vesh badja ova. Vido klipi ishte kjo. Shpesë që ka pëlqy. E patë edhe vetë luzeri kike, edhe pse u bëjke se pranoj, që shtu kur se pranon të angullin halvit në kryen në borë. Një me tjetër në janë a fitus. Fitues, po, zakonisht. Fitoria, jo, deshta me thonë, humbja e trejt radhazi për bulin. Kështu që kjo vin dit të zeza për bulin, a dit të bardha si bora për mu. Po, kjo është që lejme, mos më vetë. Okej. Mos arreni me bo subscribe kanalin, like video nëse të një me po video klipe tona sa ma shumë. Edhe qa që Allah, mos arreni me bo subscribe. Shkurt. Ha, lëzeri. Ja. Lëzeri. Dhe se pranon plus qiki hu. Jo, zbonë t'jati.